Votën e tyre do të mund t'u japin 10 kandidatëve për deputet. Kjo do të jetë njëra nga risit e ligjit të ri për zgjedhjet që do të aplikohet në zgjedhjet e 9 shkurtit. Dyfishimi numrit të kandidatëve që mund të votohen nga 5 në 10, llogaritet si e pas studiuar mirë. Me që qytetari ka drejt më shumë se 5 kandidat, pra deri në 10 kandidat të votoj, ai mund t'i mshoj vi asaj, flet votimit, edhe faktikisht t'i humbë edhe këta 5. Jo vetëm ata 5 tjerë 10, po t'humbë subjekti politik 10 kandidat për një rast, dhe të ketë më pak vota dhe të ketë më pak vende në parlament, deputet. Pra, aq sa mundet me pas që dikur shkoj den dhe dhe të ketë më shumë vota, si që kanë mendu, mund t'ju dalë edhe e kundër ta. Me gjitha të rritja numrit të kandidatve që qytetarët mund t'i votojnë, vlerësohet si do të arris edhe garën me spartis në renditjen në listë zgjedhore. Mund të sjell një garë më korrekte brenda partisë, nga që përpara ka qenë më e izoluar vota, shpeshherë është votuar ajo 5 qeja parë, kjo nuk e përjashton mundësinë që prapë të votohet 10 qeja parë, po me gjitha të kjo imponon një cilësi më të madhe tek partit cilat të konsiderojnë se këtë do të afusin në listë dhe kuj do t'ja japin pozicionet e para që kanë parakusht e predispozita më shumë për të qenë pjesë e parlamentit. Deri më tani nuk është bërë publike ende asnjë listë zgjedhore nga partitë politike.